galleria ka në vete në një sipërfaqe prej 150 metër katror, ka 120 punë. Ka kompozime, ka peizazhe, ka në disa teknika, në vaj, në akuarel dhe në grafik. Çdo artist e ka ëndër që të ketë një galleri të tij. Kështu që edhe unë pata fatin që të kem këtë galleri timen ku unë të prezentohem si artist. Basi, këtu është një vend i ekspozueshëm dhe i parë nga të gjithë. Mendova që të hap këtë galeri, jo vetëm që të prezentoj vetën time, por dhe qytetit të Tiranës të jap një figuracion ndryshe. Unë mendoj që kjo galeri, basi ta vizitoni, me siguri do të krijoni një mendim jashtëzakonisht të mirë për arsye se është e vetmja një galeri në të gjithë Tiranën që i ka të gjitha resurset me ndërqim, me foni, me mënyrë se si janë ekspozuar veprat në mënyrën më kontemporane. Ky është pavioni për Lipa Shtepelenën. Unë kam hapur një ekspozit për Lipa Shtepelenën. E kam hapur edhe një anin, edhe këtu ke galeria kombëtare. Organizova këtë ekspozit dhe këtë pavion për Lipa Shtepelenën, pasi pashë një shumë artist të mëdhenjë të kombëve të ndryshme, kanë bërë vepra arti për Lipa. Kurse unë si origjin jam nga Tepelena, në unë nga një fshat i Tepelenës që quhet Dhëmblan, dhe mendova, po unë, pse të mos bëj një ekspozim për Alion, dhe ndërtova edhe këtë pavionin këtu. Këtu ka disa kompozime për Alion, ka momentin kur e viziton Bajroni, ka momentin kur Aliu vetë në Butrintë dhe blen disa robina, pastaj është momenti, është Vasiliqia Gruaja dhe Tia dhe Aremi Tia. Pastaj kam vendosur disa objekte për si urën e bënjës që ka ndërtuar ai, shtëpit ku ka lindur Aliu. Pastaj sarajet e Aliut në Janin, ku aty ka dhe varin, natyrisht trupin, se kokën e ka në Stambol. Dhe një kompozim tjetër është kur Aliu pret, kur vinin karvanet për të kaluar në Tepelen nga Egnatia. Natyrisht, Aliu ju kërkonte dogan. Për të qenë për detin sa më i veçantë, unë nga që kam lëvizur shumë, qëfë në për Shqipëri dhe na bregu i detit, këtu kemi për shumë pejzaje ku flitet për shpellën e piratëve, për shpellën e Dervish Aliut, për grykën e Gjenemit që është në Sazan, për shpellën e Pullumbasve, për Gramën që është shumë interesante, për Pirgun, për Projën e Dafinës e tjera. Pra jam munduar që në galerinë time këndë vështrimi në natyrë të jetë disi i veçantë dhe jo disi i parë dhe i përsëritur. Në galerinë time bëjmë pjesë dhe barbonët e rrugëve. Ideja për të hapur një ekspozit për këta barbonët, basi hapa një ekspozit dhe pastaj disa nga punët janë vendosur në galeri, më lindi kështu. Një ditë në mëngjes po shkoja për të dhënë mësim ke Institutit Hilton dhe ishte shumë ftohtë,
shof një barbon i ullur në tortuar, zbathur, posoj dhe gjysmë lakuriq. Atere, mua më kaluan në trup Morica dhe i bëra një pyetje vetes. A mund ta bësh ti dot një jetë të tillë? Natyrisht, jo përgjigja, jo, u drithërova dhe më mbeti në mendje i barboni. Natyrisht, për të hequr këtë stres nga vetja, vendosa që të thrisja gjithë barbonët e Tiranës në studio, dhe ishte shumë e vështirë që të merresh vetëm me ta, me gjithë ata, ata më erdhën dhe u bindën. Kështu që organizova një ekspozitë për barbonët dhe vura re që në ekspozitën time, qoftë edhe këtu në galeri, të gjitha ato strese që kisha unë për barbonët, u adhash të tjerëve dhe tani i jetojnë ata. Më lindi i mendimi që të hapja një ekspozitë dhe naturisht tani kam krijuar këtu në galeri një pavion vetëm me Tiranën para viteve 20. Për këtë më shtyu një poezi e një poetit gjerman ku ai thot të bukura janë vajzat, po më të bukura janë plakat. Pra, dua të them që e vjetra është shumë e bukur. Dhe duke parë nga vlera historike dhe arkeologjike që nga oret e bagëve, që nga turbja e Kaplan Pashës dhe plot e këton xhamia e Tembeut, pazari vjetër, kostumet tiranëse që janë jashtëzakonisht të bukura, unë mendova që të lumtoj duke gjetur fotografi të vjetra në arshiv dhe në për familjet e Tiranës, edhe ndërtova një ekspozit të tërë ku më hapi Muzeu Kombëtar. Ky është pavioni vetëm për legjendat. Legjendat shqiptare janë shumë unikale, shumë të veçanta, duke filluar nga 7 zanat dhe 7 kreshnikët. Zanat janë vegime, janë bukuri, janë vegime, femre të bukura, ato dalin vetëm në dritën e hënës. Dhe zanat dolën në dritën e hënës, janë 7 zana, dhe ditë të javës janë 7. Edhe koka ka 7 vrima, që ditërisht, nëmëri 7 lidhet me legjendën e këture zanave, përveç 7 zanave janë edhe 7 kreshnik, me gjithë kuaj që zanat me bukurinë e tyre i ngurosin këta kreshnikët. Pra, nuk nguros një njëri të zakonshëm, po nguros kreshnikun. Kjo është bukuri që vret me atë ëmbëlsinë e saj. E kjo legjendë mua më pëlqeu dhe u mendova që ta hedh te kjo tablo. Tjetra është kush e solli Derontinën për besën, natyrisht. Unë kam vënë Konstantinin, e kam vënë Bikal, dhe e motra duket sikur fluturon mbas Konstantinit dhe atë e shoqëron një buf. Mbasi bufi është që një të diqme, a i del natër në ndritë të hënës për arsye se u shqiet në përmjet të rezeve rongent me minjë dhe prandaj është shumë i dashuruar dhe i lidhur me hënën. Dhe bufi i shikon të gjitha ngjarjet që kaloi natën. Këtu pasaj kam dhe një tablo për Morosin e Rozafës. Në të njëtën kohë është një malësor që është çmendur, ka rëmbyer hënën dhe do të martohet me të. Në galeri kam dhe disa vepra arti ku flasin
para viteve 90 të quajtur, domthonë sipas kritikës, art socialist, po për mua nuk ka art socialist dhe art kapitalist. Për mua arti është ndjenjë dhe arti thuhet vetëm art. Bile, habitem dhe nga njëherë kur thonë art abstrakt dhe art konkret. Arti në fakt, për mua është i gjithë i abstrakt, se në një tablo, neve nuk bëjmë njëriun, atë e ka bërë natyra, ne bëjmë imazhin e njëriun. Kështu që çdo gjë është abstrakte. Në të njëjtën kohë, për këtë vepër arti, katër rojnë të Topanas, janë katër djemë të rinj të cilët për të ballafaquar me fashistët në kohën e Italisë fashiste, këta i rrethuan në një lagje të Topanas në Vlorë dhe i ekzekutuan. Kështu që nga që këta ishin të gjithë çuna të rinj, unë vendosa që të bëj një tablo, e cila u ekspozua në atë kohë në galeri dhe mori pjesë në konkurs, ku vlerësua dhe me çmim nderi. Kështu që jam munduar që ta ruaj këtë vepër arti edhe në galerinë time. Grupin e legjendave, në legjendat tona, sidomos legjendat e veriut, është një malësor i cili i bie shumë bukur lahutës dhe zanat e dëgjojnë, nga që e pëlqejnë kaq shumë, ato e kthejnë në shkëmb, e ngrinë për ta mbajtur për vete dhe motra për gjonin, ky quhet gjon, motra për ta kërkuar e kërkon këtë gjithë natën dhe është një zok poshtia që të thret, ku çdo nga ne mund ta ketë dëgjuar ku ai thret gjon, gjon, kjo është legjenda e gjonit. Etnografia jonë dhe arkeologjia jonë është me vlera të jashtëzakonshme dhe mbi të gjitha ajo ka jo vetëm vlera etnografike, po dhe ka shumë vlera piktorike. Basi një piktor mund të mësoj shumë mirë nga koloriti i bukur i kostumave tona. Ne jemi Arban. Arban nuk do të thot fshati Arban i Tiranës, po do të thot ata që punojnë arin. Prandaj dhe kostumet tona janë të gjitha në arë. Ilirët janë të parët që vajtën në Egjiptet, morën ose vodhën arin dhe e përdorën për zbukurimet e grave dhe të burave. Kështu që pasuria e jashtë zakont e etnografisë dhe e arkeologjisë pasqyrohet në të gjitha trevat shqiptare, po të shikosh në etnografi një kostum është gjubleta, e shoqëruar komplet, në formë piramideje dhe e gjitha është e stilizuar në një të zezë me fije të harta, sikur mendoj gjithmonë ajo
të çfaqesh në një sfilat mode kudo, me siguri do t'i befasonte të gjitha kostumet e tjera. Edhe këtë etnografin, unë në sfond i kam vënë dhe arkeologjin. Për shembull, është mozaiku i Mesaplikut. Mozaiku i Mesaplikut është 150 metër katror. Ku ka mozaik? Ne kemi një bukuroshe të Durrësit, që është shumë pak metër katror, mbi, kam thënë, 5-6 metër katror, dhe përmëndet. Dhe në të njëjtën kohë, ke mozaiku i Mesaplikut është edhe shkrimi i parë, ku atje është një burrë në qendër, ishtë ndosh, rrëtë rrotull ka peshqë nga të zonës aty të lumit të Vlorës, dhe shkrimi lexon apak. Apak nuk do të thotë për mua si që thonë këta gjuhëtarët në datë që të roqë apak, por apakët është gjithë fisi i Mesaplikëve. Apakët janë me disë dy lumejme, është në një anë është lumi Vlorës, kurse në një anën tjetër është lumi i Vërmikut dhe Mesapliku ndodhet pikrisht midis këtyre dy lumejve dhe ky është fisi apakëve.